المستأذن الإمام أحمد الذي حديث يترى السلطان عبد الله ابن عباس رضي الله عنه سمحمد صلى الله عليه وسلم قطر قوار نناتنا مراجت ناتا جاتسيلس محمد صلى الله عليه وسلم قلطوي دريت بيت المقدس dhe unë gjitë kërë në qëjit e lartë. Gjatë saj nate, Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam ka ndje erën e këndshme. Ka ndje një erët këndshme. Dhe ka pyrë Gjibril aleyhi sallallahu aleyhi wa sallam, ma hadhihi raihatu të tajjibë? E pyrë Gjibril në ta, qështë kjo erë e mirë? Gjibrili, alayhi salam, i thot, hadhihi raihatu mashifati binti Firauna u auladiha. I tha Gjibrili, kjo është era e shërbetore së gruas e Firaunit, e cile i krihet e flokët. Krehet ses një fjal të bijes e Firaunit, dhe fëmijëve të saj. Allahu e kishë nderu këtë grua që kërën shahide në rrugë Zotit, kishë nderu si shahide, vetëm pse kishë pohuar se Zotit i saj ishte Allahu subhanahu wa ta'ala. Një ditë, kur po krihte bijën e Firaunit, kësaj shërbëtorje, i bije krëhri, sa kata min helmi dra. Edhe sa bismillah, në emrin e Allahut. Kuptohet që kjo grua e mbante të fshehet besimin, se Firauni ishte shtypës, ishte zullumqar. Kështu pra besimin e mbante të fshehet. Edhe kur i ra krehru një ditë, tha, bismillah, edhe pse njëri e mban të fshehë besimin. Vjen një moment dhe shfaqet. Ose, të ndodhë diçka, dhe ka përdal në paha e që fshehë në vetë vete. Ska njëri që fshehë diçka, e që nuk shfaqet në një mënyrë apo tjetër. Që kur tha kjo bismillah, e pyeti, bije Firaunit. I tha, e ke fjallën për babajnë tim? Sepse, Firaunit thoshe, unë jam Zoti juaj. Zoti juaj më i lartë. Thoshe njerëzve. Dhe, ajo e besonë si Zotë. Bije Firaunit e besonë të tatin e saj si Zotë. Kështë e pyti, i tha, e ke fjallën për babajnë tim? Tha, Rabbi, bel Rabbi wa Rabbu Ebiki. Sa jo tha, e kam fjallën për Zotin tim dhe Zotin e babaj tënd. I tha, po ti të regoj babës tim? Të regoj, tha kjo. Tu të regu e fort. Dhe qëfar të bohën dhe të bohët, unë nuk e fshehë më besimin. Nuk diskutohet imani, shtyri, që në bandet të shëndërim ka shtë fort. Nërkohë që ajo dinte se Firauni i vriste, i ndëshkonte ata që besonin dhe deklaronin se kishte zotje të veshti. Pra ata që thoshin se zoti i gjithësisë është vetëm Allahu dhe se Firauni nuk ishte zot. E rëndësishme, e solën këtë Firauni. Kuptohet që Firauni kërkon të heqë dorë nga besimi, por ajo nuk pranoi. Zoti më është Allah. Atëherë Firauni dhe jep urdhën që të merret një tenxhere e madhe në formë lope.
بقرة ثمر بقرة من نحاس ذا وردر që të zihej vaj të nxehej vaj në një tenxhere të madhe që kishte formën e lopës të nxehej edhe i bori gati për t'i hedhë në vaj për t'i djegë por kjo grua besimtare e mirë i thot Firaunit un kam një kërkesë për teje Firauni kërcënoi tha do të djegim ty edhe fëmijët e tu po pse kërcënoi kështu sepse mendonte se e pari e kërcënoi se do të djegim pse tha do të djegim bashkë me fëmijët se mendonte se do ishte dorë kur shifte fëmijët që do digjeshin do ishte dorë Kështu me ndonë të ajë. Se kënajësia e Firaunit ishte që t'i këthente e njëzën nga feja Zotit. Por kënajësin kjo grua e kishë në shfaqin e imonit dhe në poshtjen e këti zullumqare. Ajo i tha unë kam një kërkesë. T'i mle dhe shkockat e mija dhe të fëmijëve të mi dhe të navarosësh në i vend. Firauni i tha, këtë gjatha dhe të bëjmë. Dhalike, leki alejna haq. Edhe kështu veproj Firauni. E nxehu vajin, në atë tenxherën e madhe që u përshkrua pak më përpara, edhe në fillim mori fëmijët e saj njëri pas tjetrit, me i hedhë në tenxherën e madhe të zjarrit. Nuk diskutohet që edhe pse ajo ishte shërbëtor në pallatin mbretëror, ajo bënte një jetë luksoze. Shërbëtori të pallatit për një jetë mirë. Por ajo zgjodhi kënaqësinë e xhenetit, kaq që i kënaqësive të kësaj bote. I dha përparësi asaj që ka përgatitur Allahu i lartësuar në xhenet. U hodhën fëmijët e saj, u flakën në dhe u dogjën njëri pas tjetërit. Deri sa vjen radha e fëmijës që e kishe në gjinë, poshtë së gjirit. Fe ka enda ha të ka aset. Edhe si kur u tërhosh se po i dhimë se fëmija, e dhimë se në gjithë fëmijës, po këto e që e kishe në gjinë. Por i thiri, kjo është keramet. Kjo është shenjë që ja dha Allahu mërësuar. I tha, in neki, ja umma, i këtëshimi, se in azabet dunja, ahuanu min azabin akhira, fa këtëhamet. I tha, ona na ima, hidhëm vaj, në zjarë, sepse dënimi kësaj bote është me lehë se dënimi akhiretit. E dhe të rohëtë. Allahu lartësuar i tregoi një shenjë, një keramet, si nderim. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu ka thënë se nuk është ky fëmijë i vetmi që ka fol në djep. Nuk është ky foshnja i parë i gjirit që ka fol, por ka dhe të tjerë. Është dëshmitari Shahidu Yusuf. Ai Isa ibn Maryam, Shahidu Yusuf, ai që dëshmoi për afajsin e Jusufit a.s. kër akuzoj grue ministrit për joshje të palishme. Tha është sahibu Gjurejgj, është edhe ai që dëshmoj për afajsin e pastërtin e ndërshmërin e Gjurejgjit, e i foshën e gjinjërit atëherë, është edhe kjo më fjallë Ibnu Mashë për ati, Firaun, por në hadith është përmendur dhe ai djali, pra këtu në këtë tregim përmendet biri ose foshnja i shërbëtores së bijes së Firaunit. Në hadith tjetër, hadithin e Suhaib al-Rumit, është përmendur dhe ai djali, që i tha nënës së vet, i tha, ona na ime të jenë hak po hidhu,
ose bandurimi, tha, inne ke alel haqi fasbiri, në hadithin që flitet për tregimin e mbretit, magjistarit dhe djalit, që u martirizua për përhapjen e besimit në një Zot. Kjo grua ra martire për hir të besimit saj, s'kishte bërë ndonjë krim. Allahu e nderoi atë dhe fëmijët e saj. Dhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në natën e Miraxhit ka ndjenjë aromën e mirë të saj. Aroma e saj, aroma e djegjes së saj, u përhap në qiell. U shndërrua në një emre, në një erë e mirë. Si ne ka ndjenjë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në natën e Miraxhit. Imani bëri që kjo grua bënde këtë durim, ka qëtë ma. Thove që ndrimesh nuk mund t'i mbaj vetëm se njëri me iman të ma. Hadithet të regon urejtjen që ka shtypsi, zulumqari, shafiri, ndaj muslimonve. Shafirat që shtypin muslimant, kanë urejtje të qudiqme të madhe. Deja aty ka shku urrejtja e Firaunit, se që i ka marrë fëmijët e kësaj gruaje dhe i ka djeg një pas tjetrit. Edhe më në fund, ka djeg dhe të nënën e tyra. Kuptohet pse ka bërë në këtë mënyrë, ka djeg e në fillim fëmijët, që kjo të tutej, të trembej, të tërhiqej, se qëllimi ti ishe kjo të tërhiqej. Gjithë të bëndë që, thoshe se, ti e Zotim. Që të është Firaunit, pa e spranojë të abonë të këtë gjahë. Ajo ishte, ajo kërkon dhe shpërlimin e gjennetit, ajo ndjen dhe kënajsi që po e mposhte zulumqarin, dhe nuk po e pranon dhe fjallën e ti. Vërehet kerameti që i dha Allahu në këtë kësaj gruaje, foshnja foli, foshnja gjirë foli, për të mbështetur. Dhe gjithashtu kerameti tjetër që erën e saj, era e saj u ndjen në erë në natën e Miraxhit. Era e mirë e saj ka ndjenjë dërguar e Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. A dini për mbajtje mësime të tjera, por po më thonë më kaq. Elus Allahu subhanahu wa taala të na i bëjë të dobishme këto që dëgjuam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu i shpëlbon të mirat.